26 shëntori I vitit shkuar ishte një ditë trisht. Sytë dhe zemrat e të gjithëve ishin në Durrës. Në ditët që vijuan, përjetuam luftën për mbijetesë, tragjedinë e familjeve, përhumbjen e jetëve dhe fatkeqësinë e qytetarëve dursak, të cilët mbeten pa shtëpi. Mes vështirësive të atyre ditëve, qytetarët duruan edhe propagandën e shumtuar të hajdutëve të fatkeqësisë, të qeverisë dhe të bashkisë Durrësit. Premtimet e mëdha se Durrësi do të rindërtohej shumë shpejt, se askush nuk do t'i shpëtonte përgjegjësisë, se banorët do të kishin shtëpitë humbura shumë shpejt, rezultuan një mashtrim I frikshëm dhe I pamëshirshëm. Sot, një vit pas tërmetit të tmerrshëm të 26 nëntorit, Durrësi është totalisht I braktisur. Nuk ka asedhe një ndërtim të vetëm të mbaruar, zero. I gjithë ky vit, I kaluar mes kalvarit vuajtjeve, në përtenda, mes të ftohtit, të nxehtit, rënojave shtëpive, pallateve të dëmtuara nuk ka vlejtur për asgjë. Procedurat e rindërtimit po tërhiqen zvarr prej hajdutëve të fatkeqësisë që si hiena presin të manipulojnë vjedhjen e radhës. Deri tani janë tenderuar 99.1% e fondit limit, duke dëshmuar se për këtë qeveri dhe mëkëmësit e tyre në bashki, prioritet nuk është as pak rindërtimi banesave shpejt dhe me sa më pak kosto, po krejt e kundërta. 99.1% e fondit limit të akorduar për rindërtimin në Durrës do të thotë se gjithçka është e paracaktuar, nuk ka gardë vërtet, nuk ka cilësi, nuk ka shpejtësi ndërtim. Do të thotë edhe shumë të për muaj të tjerë me qëra, pa shtëpi, sepse këta që qeverisin janë një shpurë me mafioz, që po vjedhin qytetarët më të dëmtuar. Sot, përgjegjësia bie mbi pushtetarët në Durrës. Dilni, shpjegojeni familjeve pse janë akoma mes katër rrugëve. Pse u deshën 7 muaj për disa dokumenta dhe 2 muaj të tjerë për të hapur një tender shumë të dyshimt. Pse nga 21 milion euro të akorduara, vetëm 1/3 e shumës është vënë në dispozicion të rindërtimit pallateve dëmtuara. Faturën e kësaj kasapane me fondet do t'a paguaj në 25 prill hajdutët e fatkeqësisë me nënkrye Edi Ramën. Qytetarët e Durrësit, me kthjellësinë e tyre, do ndëshkojnë me vot hajdutët e fatkeqësisë për t'i hapur rrugë rindërtimit shpejt shtëpive dursakëve dhe gjithë familjeve të dëmtuara nga tërmeti.